Në një impiant në periferi të qytetit, ujrat e zeza të rreth 350.000 banorve në lindjet e Parisit pastrohen. Punonjësit e këtij impianti rregullisht marrin mosa nga ujrat e zeza dhe më pas I dërgojnë për analiza të holësishme në një laborator të qytetit. Pas shpërthimit të koronavirusit në Francë, kompania që merret me shpërndarjen e ujit në Paris filloi të monitoronte ujin në zona të ndryshme për të parë nëse ka gjurmë të Covid-19. Pasi të nxjerrim gjenomin e të gjithë mikroorganizmave që janë në këtë kampion, do të shikojmë posaçërisht për gjurmë të Covid-19. Mosat e marra kohët e fundit nga sistemi ujrave të zeza në Paris tregojnë se gjurmët e Covid-19 që ishin zhdukur nga ujrat e zeza kur Franca vendosi masat e forta kufizuese, tani po rikthehen, thot një shkencëtar që po studion mostrat. Laurent Molin, I cili drejton laboratorin hulumtues të sistemit ujor të Parisit, paralajmëroi se gjetjet më vete nuk nënkuptojnë një ringjallje të virusit në popullat, por ai tha se provat që ekipi I tij ka mbledhur nga sistemi I kanalizimeve ofrojnë të dhëna për modelet që janë duke u përdorur për të analizuar përparimin e virusit. Që nga fundi qershorit në disa zona që në të kaluar kanë rezultuar negative, ne kemi parë një rikthim të gjurmëve të koronavirusit. Në mosat e ujrave të zeza kemi diktuar gjenome të koronavirusit, të cilat mund të jenë lëshuar nga njerëzit edhe nëse ata nuk janë të sëmurë. Pra kjo në vetvete nuk është një tregues I saktë nivelit të infektimit të popullatës nga sëmundja. Ky është një tregues shtesë për autoritetet shëndetësore që vëzhgojnë numrin e personave të shtruar në spitale, numrin e thirrjeve për shërbime shëndetësore urgjente dhe numrin e testeve pozitive të koronavirusit në laboratorët mjekësor. Pra, kjo u ofron atyre një tregues tjetër, nivelin e përqendrimit të virusit në ujrat e zeza. Për ata, ky është një parametër shtesë. Zyrtarët francezë këtë javë përshpejtuan planet për ta bërë të detyrueshme përdorimin e maskave në hapësirat publike të mbyllura, pasi pati një seri shpërthimesh të lokalizuara të koronavirusit, që deri më sot ka shkaktuar vdekjen e mbi 30.000 njerëzve në Francë.